Tollovi u bë në hyrjet e salës së sporteve në Gjilan. Në këtë qytet, Lidhja Demokratike Kosovës thirri të bëjmë kryesor para zgjedhor, derisa shumica për rehatoheshin në urse dikush u ngjit në një vend tjetër. Jashtë ende ka njerëz që vinë me vektura luksoze, derisa tjerët hedhin valle para se të nisë tubimi LDK-s. Në kryeqendrën e Anën Muravës, LDK ka kandidat për kryetar sërish Rishtut Fiaziri, i cili kur shfaqet në skenë me gruan dhe kryetaren e partisë, ndez atmosferën. E në pjesën e zakonshme të programit, kur intonohet himni i shtetit, një moshuar nuk e lë rehat kandidatin për kryetar komune. Kjo u kalua dhe nisën fjalimet. Të parin ka për të mbajtur shefi LDK-s Isa Mustafa. Dhe mund konstatuar qartë se fitues është Rishtut Fiaziri, sa i s'ka konkurent në Gjilan. Demokratike Kosovës. Edhe sa pritet që pas Mustafës të marrë fjalën pretendenti për kryetar Gjilani, këtu ishte përgatitur një befasi. Do t'ja thot këngës, bashkëshortja Rishtut Fiazirit bashkë një këngëtar tjetër. Pas këngës së parë, u këndua dhe e dyta, ku në mes personazheve që ju përmend emri, ishte i dhe i vet Lutës që e quaj në Gjilan. Kjo emocionoi politikanin e Anën Muravës. Pasi që i këndoi gruaja, Rishtut Fiaziri u ngjit vetë në skenë. Premtoi se nëse merr besimin më 22 tetor, do t'i kryej shumë projekte kapitale që i ka për komunën. Në infrastrukturë, e cila fillon me autostradën e Gjilanit, e cila nuk mund të anal askush, vazhdon me hyrje dalje të qytetit, cila nuk mund të dalen se të i punum. Kjo tregoi edhe një ndodhi që lidhet me takimin e një qytetare me numrin e madh të simpatizantëve të LDK-s në këtë sall. Sot u bë gati për të bërë vlonë qytetar, tha ashtu lutën Gjilani me dritën, është atmosfera që e madhe dhe impozante, tha shë kina të bëm, tha veç që mundi me mush sallat e stadiumet se për tjertë kanë me nga për qoshe. Duke thënë se janë opcioni më i mirë për të votuar, Haziri thumboj keq për LDK-n dhe enkazve të vendosjen. E cila po mundohet të anon LDK-n, e cila LDK-n e gjujti me gaz, e gjujti me gur, e gjujti me zjam. Si përfundim, Rishtut Fiaziri thiri që posti të votohen dhe gjithë gratë dhe burra që janë në listën për asamble, që u tha se janë ekipi veçantë. Por më e veçanta e këtij tubimi ishte se mbase për herë të parë në një mbledhje si kjo, të gjitha fjalimet u interpretuan në gjuhën e shenjave, kjo për publikun që janë shurtmemec.